Një aksident i rëndë ka ndodhur mbrëmjen e kaluar në aksin Lezhë-Laç, ku kanë mbetur të plagosur katër të rinj. Burime bën me dije se të plagosur kanë mbetur Marinela Gjergji, 28 vjeç, Daniel Gjergji, 24 vjeç, Fation Gjura, 30 vjeç dhe Marian Marku. Katër të rinj janë dërguar më njëherë për në spitalin e Lezhës për të marrë ndihmën e duhur mjekësore, ndërkohë njëri prej tyre duket si ishte në gjendje më të rëndë dhe është dërguar me urgjencë në spitalin e traumës në Tiranë. Grupi hetimor në vendin e ngjarjes vijon veprimet hetimore për zbardhjen e plotë rrethanave të këtij aksidenti.